أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا. وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله نماذج من فرندري من لعبد الذبكيمة محمد صلى الله عليه وسلم. جواهر عن القرآن. Projekt, program, serial, emisionesh që jemi munduar të nxjerrim në shesh ajete të ndryshme të Kuranit fisnik me qëllim që të ndalemi në to dhe të nxjerrim mësime dhe porosi të dobishme gjithsesi për ne. Por qëllimi është që na të bëjmë një qasje të re në leximet tona të ajeteve kuranore që i lexojmë vazhdimisht për çdo ditë me qëllim që të fitojmë edhe të marrim sevape nga Allahu i Madhërisht. Por krahas kësaj, ne du të ndalemi në ajetet caktuara dhe të nxjerrim mësime dhe porosi. Dietarët e kanë përdor, e kemi përdor edhe na gjatë leximit të Kuranit, merren një laps, edhe ajetet që të lanë përshtypje bëjnë një shenjë. Dhe pas leximit të tyre, rikthehu edhe njëherë, lexoje tefsirin e atij ajetit dhe nal edhe medito çka të mundesh me nxjerr porosi e mesazhe për këtë ajet. Kjo ndoshta do të ishte mënyrë shumë e mirë që do të ndihmonte edhe neve të meditojmë rreth asaj që lexojmë dhe të reflektojmë për asaj që lexojmë. Sot para jush do paraqesim një ajet prej ajeteve të surës Kaf, që është pjesë e një tregimi bazik në këtë sure, takimi i Musës a.s. me Hidrin a.s. Takim i dy kolosve për të shkëmbyer diturinë mes tyre. Ishte takim ku do të testohet dituria në nivellet e veta, mes Musës a.s. dhe robit të mirë Hidrit a.s. Që thotë Allahu i madhëshëm në këtë ajet? Mes tjerave, në është nuk është gjithë ajeti, është një pjesë e këti ajetit, ku Musa a.s. i thot Hidrit, hel e tebi uke ala en tu allimeni mimma olim të rushda. A mund pasoj ty, a mund vi me ty, a mund shëqëroj ty, që të më mësosh diçka pre asaj që ti edin, e të marë udhëzime për jetën time. Shefe qëfar formet komunikimit, dhe andaj djetarët, duke analizuar këtë ajet kuranor, kanë nxjerrë disa mësime, edukat e kërkimit të diturisë. E para, hel, a mundet me kërku leje? Si ka mundësi ti me marrë dituri për një mësusit, pa marrë leje për ti? Është diturie e ti, edhe ai me donë, me dashë, me të adhonë, të jepë, nëse s'donë, të jepë. E kush insistonë, dhe të regon edukat në përpjeket e tje për të marrë diturin nga mësusi i vetë, ka me marrë. Andaj, Musa a.s. edhe pse ishte pejgamberi i Allahut, të regoj edukatën e vetë, kërkoj leje. Tha, a ban. E dyta, modestia e nxënësit për mësusit, e tebi uke, me të shëqru ty, me të pasu ty. Une, vi mas teje, jo mësusi mas nxënësit. Jo mësusi me lip studentin, ku është në salë, apo në koridor, apo në shkallë, apo në banjo, si që ndohë sot në për fakultetit tona. Në zonësit duhet me vrapu pas profesorit, me lip atë, me pasu atë. Tre, ala entu allimeni,
Dhe thot, pse unë e vi mas teje, që të marrë dituri prej mësusit. Kjo është qëllimi. E katërta, me ma ullimt, pre asaj që ti edin është modesti. Nuk e lipim këtë diturin tane, pse s'mund të amrim, po diçka prej diturisë tante. Andaj, nuk tha, ala en tu allimeni mim ma ta'lem, që të më mësoj shketë atë që edin, po tha, en tu allimeni mim ma ullim të rushda, të mjapsh diçka prej asaj që ti edin. Rushda, dhe thot, dituria tjetë orientuese në jetën time. Jo informat e renditur në kokën time, në arkivat e mija, po pa dobi për saj. Diturie cita shëndrot në orientim në jetën time. Ose në gjuhën e fesë i thuhet, diturie e cila mashton devoshmërin kërshi Zotit. Edhe kjo është qëllimi. Qëllimi i kërkimit e diturisë është ardhja, zgjetja e rrugës së drejtë e cila na çon te e vërteta. Edhe kështu këtu do të nalemi për të tregu diçka. Të gjitha diturit në botë, ato shkencore egzakte, ato shkencore humane, ato shkencore fetare, filozofike, të gjitha këto, nëse janë të sakta, qojnë të Zoti, qojnë të e vërteta. Nëse këto nuk qojnë të Zoti, dije se ti ka manipulim, ka mashtrim, ka loj, ka hile. Se diturija e vërtet qënë të Zoti. Andaj tha, rusht është orientim. Rruga qënë të Zoti. Diturija qënë të Zoti. Ama kjo varët për njetit tanë, varët për qëllimit tanë, edhe më varët për pastërtis tanë dhe që ti e ki. Për këtë shkak, diturija nuk është informat që grumblohet, por është diturija diturije cila bën ndryshimin të ti dhe të bën ty besimtar më të mirë, më të devotshëm edhe më të dobishëm për rrethe. Pra, ka të bën me dituri që është dhurat për Allahut. Dhe si dituri ku i don Allahu me adhuru, i adhuron. Dhe thot, është, si thuhet, el ilmu l-wahbi, dituri e dhuruar. Pasaj tha, se te gjiluni insha Allahu sabiran, rruga është e gjatë, është e vështirë, ama do më gjesh mu durimtar. Subhanallah, shefe sa bukur, do më gjesh mu durimtar, se nuk ka mundësi njeriu me arrit kulmin e diturisë, ose gradat e larta në dituri, nëse nuk ka sabër. Zatën, një për arsyeve kryesore që shumë në zansi, e lënë shkollën e mesme, pa kry është mungesë e sabrit. Shumë student e fillojnë fakultetin dhe lënë pa kry, është për shkak se s'kan sabër. Shumë njerëz e nisin magjistraturën dhe nuk e kryin, për shkak se nuk kanë sabër. Shumë njerëz e nisin doktoraturën dhe nuk e kryin, për shkak se nuk kanë sabër. Shumë njerëz nisin më bo mjek e nuk bon, sepse nuk kanë sabër. Shumë njerëz nisin më bo hoxhallar e nuk bon, sepse nuk kanë sabër. A e që ka sabër, arrin kulmin e diturisë. Andaj i tha Musa a.s. Unë a mundem të të shëqërej ty në këtë udhëtim tonin e të marrë pak për diturisë tënde, që tjetë orientim një jetën time, dhe më gjesh durimtar në këtë rrugë, atëre Abdu Sali, Khidri a.s. i tha po. E pesta ose gjashta, wala asi, leke emra. Dhe në këtë udhëtimin tonë, unë jam i nështruar si nëzansit dhe mësusit. Dhe nuk mundona me qitmen. As me kundërshtu. Por, do të ndëgjoj me vëmendje dhe do të nështrohem. Por, shka i tha Khidri? Kale, in në kelen të statia, ma jesavra. Raon dhe kiti me mu. Nuk do keshë mundësi me bo sabër në këtë udhtim. Pse? Sepse, ajo që e di unë, është e pakapshme për ty. Nuk ki mundësi ti me kapë mirë atë që e di unë. Pra, shqip në këtë kjo të regonë se diturija nuk i jepet ati që nuk lodhet për te. Nuk i jepet ati që nuk i zbaton shkaqet e marjes ati. Nuk është gjë e letë. Është e rëndë, kërkon durim, kërkon qendres, kërkon insistim, dhe për këtë shkak, ulemat kanë thonë se kërkimi i diturisë është gjihad në rrugët Zotit. Dhe, kër analizim pak ma thellë këtë punë, e kuptojmë se
kërkimi i detyrisë ose rruga e detyrisë kërkon sabër në shumë aspekte. E para, kërkon sabër në kërkim të detyrisë. Shkon më një fakultet, më një xhami, më një hoxh, të tjetri, dush më lodhë. E dyta, dush më pas sabër me kuptu atë që e mëson. Me përsërit edhe një herë, dhe sa ta zbërthesh esencën porosisë. E treta, ka një herë mësusi më kon një vrasht, i ashpër, dush më pas sabër. Kemi pa në raste të studentëve që s'kan mujtë me duru ashpërsin e profesorit e kanë lënë fakultetin. Kush ka u profesori? Jo, ai ka vazhdu me qenë profesor aty. Ke u pëti, ke mitë për fakultet. Katër, sabri në rrugën e gjatë. Dija nuk merët për një vjetë për dy. Dija, dhe thot, nëse e logarit, pinë shkollë filore, 8 vjetë, 9, shkollë të mesme, 3-4, 12 vjetë, fakultet 3-4, 5-mejt, 7-6-mejt, magistratur 2 vjetë, 8-mejt, doktoratur 4, ose 2, më varësisht në më pira thonave, e shef 20 vjetë duesh me mësu. Edhe normalisht, edhe është pak, realisht sa kiti nevoj me mësu. Është udhe e gjatë, duhet kohë, duhet sabër, duhet lezim, duhet lodhje. Dhe normalisht, e pesta është se mungesa ekonomike, problemet ekonomike. Dëshme po sabër, s'ki parë, ndështë me mbjetë parët e pagesës semestrit, parët e provimit, parët e libit, parët e udhëtimit, parët e ushqimit, parët e banimit, po të shumë po sabër, edhe pështet ju Allahut. Ju them i bindën se se cili njeri, se cili djalosh, se cila vajzë, që niset në rrugën e diturisë, i bindën e bindën se e ka këtë për të fitu kënaqësinë Allahut, dhe për të bojë dobishëm për fenë dhe popullin e ti, Allahu ka më jaletu. Edhe Allah u ka me një mu. Ti është i bindun, nuk ki me med në rrugë, nuk ki me med keq. Ama, duesh me pas bindje dhe mësë më nalë. Tani t'i kthejmë diturisë. Diturija e cila qënë të Allahu, kapu për te fort. Mësë largo prej asaj diturija. Dhe, kjo ka me qunë selamet edhe në dunjo, edhe në ahirat. E diturija që përmendet të rëfimi i Musa risa me Khidrin, është dy loje. Të thot ilmu l'gajb o ilmu shahade. Dituri fizike, materiale, konkrete, dhe dituri metafizike, abstrakte. Ose el ilmu l'wahbi, dituria si nga ka dhuru Allahu dhe përfaqësohet nga Khidri a.s. dhe el ilmu l'kesbi, dituria e fituar me mund dhe përfaqësohet nga Musa a.s. Këtë regim nga të regon dhe më thonë se diturit tona të fituara me mund, duhet të t'i plotësojmë ato me diturit e dhuruara që na jep Allahu i madhrishëm. Dhe se ato dija plotësojnë njëra tjetrën, dhe nuk vinë ndesh me njëra tjetrën. Dhe andaj, kur besimtari që ecë në rrugën e Zotit, e kupton natyrën e rrugës së diturisë, dhe nëse nuk i cakton qëllim jetës së vetë, ai nuk ka mundësi me vazhdu. Ka me pas pengesa, vështirësi, sprova, joshje, edhe ka me lonë. Andaj tha, Musa a.s. do më gjesh durimtar. Nëse s'ki sabër se më vazhdojnë. E sabërin këtë rrugë dhvjen si ndim për Allahu dhu gjelal. Wa ma te ufiqi illa billah. Suksesin e kam vetëm për Allahu subhanu wa ta'ala. Dhe për këtë shkak, për karakteristikave të një pedagogu të sukseshëm, është kjo që i tha Khidri a.s. Musës nëse më shoqëron fela të s'elni anë shëjin hatta uhdith e leke minu në dhikra atër ti mosëm pyt për gjera dhe e sa on nuk t'ja përgjigje për to dhe dhe në zansi nuk ka të drejt me e marë në pyetje mësusin e ti, profesorin e ti a asë prindi nuk duhet me marrë në pyetje e fëmijën e vetë për gjëra që nuk i din. Për ato që është i din qartë e mirë, po, amë për gjëra nuk i din, nuk ka drejt nxënësit me pyetë mësuesin e as prindi fëmijën. Por, çka? Do thot, mësuesi e ka për detyrë që zakonisht t'ia jep sharrimet e duhura studentit në kohën e duhur. Edhe, sipas aftësive që ka për me
e marë aditurit, sepse aditurija është e madhe, edhe ajo degëzohet, edhe normalisht mbi çdo ditur ka edhe më ditur. Për këtë shkak, do thotë na nuk kemi nevojë që me i përshpejtu gjonat. Mirë po, gjithashtu, kjo në të regon se esenca në kërkimin të rikës është pyetja. Ande Musa a.s. e pyeste, a i sharonte. Kur kishte paqartësi, i jepte sharimet e veta. Kur s'kishte nevojë me sharu, heshte. Dhe kështu të më konë nxënësi me mësuesin e vetë. Dhe normalisht ndodhen disa ndodhi në këtë udhtim mes Musa a.s. dhe Hidrit, të paqarta për Musa a.s. Por Hidri a.s. ja dha sharimet edhe i tha fela të s'elni anëshejnë hatta uhdi dhe leke minu dhika, mos më pyt për gjera, dhe i sa unë nuk flasë për ta. Fën tala ka e unisën. Shikoni, unisën është një shprejhje shumë e fuqishme, që të regonë se udhtimi i lidhuris është serios, kërkon energji, një i fuqishëm, nuk shkon me gjumasha, nuk shkon do të koklavitën koka, i pa krejua, do shme konë i vendost, serios, i zhuar herët, kështu e në rrugën e turist. Kështu ka nevoj edhe umeti jonë me shku drejt di turist, me ambicjet e lartë, me fuqi në vendimarje, me unitet dhe bashkëveprim mes profesorve dhe studentve, me vizion të qartë, këtë kjo se dituria është esenca dhe thelbi i zhvillimit të çdo shoqërie dhe çdo individi. Pra shifne, një tregim i shkurt edhe pse na veç e kemi kalu pjesën pas pjese, nuk kena pas kohë për me i nxjerrë të gjitha mësimet, ama kena dëshirë të thonë se një ajet ta jep një mësim të madh se si duhet mu sill nxënësi me mësuesin e vet. Si duhet mu sill fëmia me prindin e vet. Si duhet mu sill xhamati me hoxhën e vet. Edhe kështu është dunjoja. Ama Musa alayhis salam udhtoi larg për me marrë detyri. Ne e kemi turin në pragun e shtëpisë edhe fatkesisht pritojmë edhe 5 hapa me bo për me marrë detyri. Qoftë në shkollat tona që e kemi afër, qoftë në universitetet tona që e kemi afër, qoftë në xhamia dhe mektebet tona që e kemi afër. Edhe kjo e mirë është përgjegjësi, edhe është dhunti për cilën kemi dhënë llogari dhe përgjegjësi para Allahut xhala, andaj të kemi frikë Allahun dhe të jemi të vëmendshëm kashë detyris. Kur futemi në rrugën e turist, të kemi parasysh rregullat dhe edukatën e kërkimit të turist, pastaj ta dim se nuk ka mundësi me ndryshu unë si individ, as në si shoqëri, pa dituri. Zoti na bëft për atyre që japin në si diturin, na bëdhosh ditë të dobishme dhe vepra të mira, do të shpërblet, dhe selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.